Doma të specializuara mund të themi se janë pak më të izoluara në krahasime procese gjyqësore të cilat janë gjykuar nga institucione gjyqësore të më pashme. Rreth 50% të dëshmitarve të propozuar nga prokuroria në hak, kryesisht kanë qenë dëshmitarë të cilat kanë dhënë dëshmi në seancat e mbyllura. Dhe tani sigurisht që seancat e mbyllura dhe pjesërisht të redaktuara paraqesin pak edhe vështirësi për gazetarët, për monitoruesit dhe për palët të cilat janë të interesuara që ti monitorojnë dhe që të kuptojnë se çka janë duke dëshmuar këta dëshmitar. Ne i monitorojmë edhe gjykimet për krimet e luftës në Kosovë, po mund të themi në 99% të seancave gjyqësore në Kosovë gjykimet janë të hapura. Gjykata pohas vazhdimisht taktika sabotuese dhe përpjekje për të ndikuar drejtësi. Kemi një numër dëshmitarë të Ameri që po hiq më larg se javën e kaluar, gjykata ka lëshuar masa të reja për mbrojtje të dëshmitarëve dhe u ka mundsu dëshmi përmes videolinkut, tregon se rreziku për dëshmitarët nuk ka kaluar. Dhe prandaj ajo që i mungon thoj gjykata është legitimiteti. Ose elementi ona më e rëndë të saj është sepse ajo nuk do të jetë kurrë legjitime në sytë njerëzve dhe sa mund të ndikoj kjo në çështjen e pashës dhe pajtimit, asa ka mujtë të ndikoj tribunali penal për i Jugoslavim. Këtu kam dilemat, për arsye se handikepi saj është sepse është gjykatë monotonike dhe për shumicën këtu nuk do të jetë pranueshme. Dhe deri më tash në gjithë përpjekjet e saj gjykata ka dështu të jetë pranueshme për shumicën e popullatës. Krishta zi e kemi bëhat e një raport mbi qëndrimet e trive dhe trejave mbi luftën edhe krimet e luftës. Në kipen informata për lëvizjet për rezistencën që o bërë në atë kohë. Shumica atyre nuk e kanë përjetu luftën vetë, po të një të në kohë e shetë qysh që këtë diskursi publik ju kanë diku direkt si qysh ata e shohen luftën. Shembull mediat, edukime, shkollat që shkigjerohen, shembull e din që në për tekstet e historis ka shumë pak informata, tri faqe maksimume janë që ju dedikohet tamën historisë e luftës. Del që shumicën e informatave i marrin prej familjarve, kur folim për komunikimin mes, sidomos mes komunitetit serb që jeton Kosovë dhe shqiptar, ka atje për shumë përqarje, pasi që dihet që këto dy komunitete edukohen në ndryshe se që ka ndodhë gjatë luftës.